Disa dit pas arestimit të Bledar Selman, ai si autori vrasjes së 25-vjeçarit Giuliano Bullari në fshatin Babic të Vlorës. Gazetari News 24 Erik Mehmeti ishte pranë banesës së tij, ku policia gjeti shumë prova materiale për fshije dhe armën e krimit. Këtu jemi në shtëpin e Bledar Selmanaj, i cili është autori dyshuar i vrasjes Giuliano Bullarit, ku u gjet i vrar pak ditë më parë në automjetin në të cilin e drejtonte. Selmana jetonte i vetëm në këtë banesë, e cila ndodhet shumë afër vendit të krimit, ku u gjeti pajet 25-vjeçari brenda automjetit të tij. Në një rrëfim ekskluziv, nëna e Bledar Selmanaj thotë se nëse i biri është fajtor për këtë vrasje, të mos rri në burg, por të vritet. Edhe i bëj thirrje prekurorisë përgjithshme në Tiranë, mos ta mbajnë brenda në burg atë djalë, ta shohin në mes Tiranës ta vrasin, t'i japin plumbin, për ndryshe vi dhe unë vetë vras nëna, e ti ta vras me duart e mia. Ta nxjerrin mes Tiranës ta vras, po ka shuar dorë tek ai fëmijë që është vrar. Sipas të ëmës, Bledari ka pasur gjithmonë një sjellje jo korrekte dhe për këtë arsye ajo nuk i fliste prej 12 vitesh. Ditën e krimit ajo kishte parë deri në mesditë që ndodhi në banesë. Djali im ka dal data 5 gusht nga burgu. Neve me thej kishim të shkputura lidhjet. Këtu e 12 vjet nuk bëshim fare, kishim bërë dalje, se gjithkohë shqetësime më ka prur. Ka vajtur direkt në shpinë e tij. Ka një dhon, dhe vetëm unë nëna e tia, që ku flisja me të, ditën që ka ndodhur krimi, unë e kam parë deri në ora 12. E kam parë që ishte të shpjeti, se unë jetojmë larg me të, nuk jetojmë bashk me të. Si pas nënës, Bledar Selmanaj ka pasur precedente më parshëm për vjedhje, dhe shpesher vetë policia ka quar në spital për problemet e ti psikologjike. Që në mosha 17-18 vjeç dhe ka qëndruar mos gabojm edhe 6 vjet në spital Tiranës. Po. Ka qenë çonin atje, dolli me ne dhe nuk donte se bësh agresiv me mua, nuk donte edhe me neve. Veçuam dhe i vëllai djali tjetër i ka bërë dalje atij njeriu. Asi fliste dhe asi bënte, vetëm unë. Giuliano Bullari u gjeti ekzekutuar me plumb në kokë brenda makinës së tij më 20 gusht. Autori i krimit u arrestua disa ditë më vonë në zonën e Ishbllokut në kryeqytet dhe në oborrin e banesës së tij u gjeti groposur arma e krimit.